Do të thënë, kjo është mjeshtria e madhe e lindjes. Mirë, gjithë këtë pushtet, që... ky mega një e ka të blinduar situatën. Mendojnë që do t'i kthehet në bumerang një moment dhe përfiton do të opozita nga ky bumerang që po i kthehet dal nga dalse. Opozita mund të përfitojë vetëm momentin kur çdo njeri që nuk është i kapur nga ky lloj rrjeti, që nuk është i nga gjithë kjo si thosh superstrukturë e pushtetit. Çdo njeri do të marrë përsipër që të votojë për opozitën. Edhe është dhe problemi për Çaris aty, se opozita do shkojnë votat në drejtime të ndryshme. Jo partitë e reja, jo partitë e vogla dala nga PD-ja, PD-ja etj etj. Por në raste të tilla ka ndodhur plot herë në histori që ke njerëz të cilët kanë aftësinë e leadershipit dhe mund të arrijnë që të ndryshojnë edhe situata shumë vështira. Aq më tepër që zakonisht edhe në kontekste të tilla, regjimi është i fortë dhe i fuqishëm për aq kohë sa i kontrollon të gjitha gjërat. Momenti që i del diçka, del një vit, diku shembet i gjithë. Sepse është i gjithë i ndërtuar në mënyrë përmes mbështetjes në një pjesë të madhe të mbështetjeve të paqëndrueshme. Mbështetjes së një bote të errët, botës krimit pjesërisht, bandave të fortëve etj. Nga ana tjetër e administratës publike që e një pjesë të administratës, jo të gjithë kuptohet, se ka që punojnë me përkushtim. Po një pjesë të administratës publike e cila merr rrogën thjesht sepse ka është në fushat ose do mbështesi parti etj. Të cilët fakt në momentin që ti u heq atë rrogën ose në momentin që nuk e kanë më të sigurt, pastaj të braktisin mënyrë më të lehtë. Në mënyrë absolute. Kështu që, por duhet një super energji nga ana tjetër, super energji, duhet një energji dhe besueshmëri shumë e lartë, duhet karizëm, e cila nuk ekziston sot. Është momenti një Tsiprasi, një Cinque Stelle këtu te ne. Edhe sjell, për shembull, e kam sjell gjithmonë rastin Cinque Stelle, nuk e shoh si shembull pozitiv, e shoh si shembull negativ. Për momentin e kthesës, për momentin që nxori Greqin nga falimenti, doli përballë trojkës, tha prisni një herë, do ta rregullojmë këtë, u zhduk pasoku, ra në pikatën më të ulët. Tani ka ndryshuar se ka 20 ditë përpara kjo histori. I referohet Sirizës. Po, u bë Siriza dhe pastaj Cinque Stelle, Bebe Grillo, një shaka politike po iku. Siriza fitoi pushtetin me populizëm. Po. Domthonë nuk do i bindemi atyre që ju kemi marr lek borxh, se kjo ishte thelbi. Nëse do u kthejmë lekët borxh. Ti gjej ku i ka lekët, ne sfalimentojmë. Por momenti që erdhi pushtet pastaj e kuptoi që patjetër Riku Varfakis sepse i tha, se s'kam dhe kohë. Ministri i financave i tha, erdhëm si komunist apo si marksist, nuk ka rëndësi. Tani ti më thua që ne do bashkunojmë prapë me trojkën, unë iki Abdor Heqën, ai bashkunoi me trojkën, është edhe sot politikan. Por momentin e kaloi kështu. Është momenti që këtu të dali një frymë re që të përmbysi palët. Tani është shumë e vështirë, në Shqipëri është pak e vështirë që të ndodhë kjo gjë. Sepse sistemi klientelist është jashtëzakonisht më i fortë në funksional se në Greqinë asaj kohe. E dyta ka edhe një nivel dhe përvojë kulturore, traditë demokratike le të themi të elektoratit shqiptar, që nuk është nivelin e Greqisë. Do të thënë, prapë gjithsesi grekët janë ashtu siç janë, kanë 100 problemet e veta, nuk janë në ndër popujt me nivelin më të lartë kulturës ekonomike, politike të Europës, por ama janë pak më lartë se ne, se në fund fundit i kanë pasur ca vite demokraci më tepër se sa ne. Jepi demokracisë tani, demokracia aty lindi. Kështu që ne nuk jemi akoma tek ajo pjesë. Nëse ne shqiptarët do të ishim aq të vetëdijshëm për pasojat që ka që ka korrupsioni, që ka vjedhja pa përgjegjshmëria në afat gjatë, nëse ne do mendonim në plan shumë vjeçar, atëherë gjërat do të ishin ndryshe. Ne nuk mendojmë ashtu. Tash, një njeri sot me shumë gjasa që tund zinxhirin gjithë ditën dhe shkon me rrogën në administratë, ndoshta se di ashtu e ka. Merret në llafe gjithë ditën. Ai çfarë bën? Ai mendon se okay, me që po e bën gjithë tjerët, po e bën këtë gjë. Do të bëhet pjesëmarrës, bëhet pjesëmarrës në fatkeqësinë e një vendi, përfshi dhe fatkeqësinë e familjes vet. Sepse nëse ai dhe shumë të tjerë nuk do funksiononin mbaz në këtë lloj sistemi, atëherë gjërat do të ishin ndryshe. Është njëri nga faktorët, por është faktor shumë i rëndësishëm.